Oh,
dasmon të ndëruar. A vën me ju pyta jeni të kalu sot të mirë ajo? Falinderit. A ka mundësini të alë të shumë muave për shifin, nga tri, të rambinin dhe kalpime. Falinderit shumë. Edhe pësë është koha dorë, dhe së më tërë minuta dhe se vote dhe dorë, ma u nuk pita prapë se këtu pëshkrum që janë disa durata për nusën. A ka mundësi Vish me kriju i hapsir për nusën. Kajtrina, një gotu një marë të dhurata. Vetë sa të bojnë edhe një fotografi një kërkoj falje. I ke të dhurata në emër të familjes, dhurata të miqve, në emër të gjyshit dhe gjyshës së babës, amanet është Dobljoni. Gjithë jetë në Dobljoni. Kurse dorata e babajt është ajo makina parkuarja që kini kanë hyrje. Babajt për vajzën e ti duran sonë për makinë Kajtrinës. Urime të gjithë nga familja e Recep Zekës. Urime për dy familje, familje Zeka. Urime për familje Hodri, Katrina dhe Andini, shala të rashikohen me fatë shëndet dhe gjitha të mira. Një duar të vitje shumë madhe.
Thank you.
Thank you.
me inshallah drejt mirat e botës. Inshallah shumë shpejt i pësënit në dy familjet, me një vajzë apo djallë, apo binesh. Pa të lejtë shumë, në vazhdim, në vazhdim me shumë krasi që që bashdu, ju raj e rame sa më të bukur, pra të peja shkojnë, të të kantarja maj mi shqiptare, se bashku me dy prindrit të vetë. Ali Bina, Ali Bana, Orkesti, edhe Bujar Kelimendi. Një duar të pite shumë pare, në vazhdim, pa të lejtë shumë. Në Prishtinë jemi pra, në Prishtinë jemi pra, që të si të shaj i bina, pa e mira hande, a ka u kësi në arme të mërë salës. Në Prishtinë jemi pra, në Prishtinë jemi pra, që të si të shaj i bina, u dhe ti. Në Prishtinë jemi pra, në Prishtinë jemi pra, që të si të shaj i bina, u dhe ti. Oh!
Thank you.
See you.
Thank you.